Burime nga autoriteti portual durës bën me dje për televizionin Adrianet se për periudën tre mujore janan mars të këti viti kanë qënë 111 anije trektare që kanë prekur kalatat e këti porti me një total prej 672.000 ton madhash të ndryshme të përpunuara gjatë tre mujori të parë. Anija më e madhe e përpunuar gjatë kësaj periude ishte anija kineze Jian Ning Shan, me gjatësi 200 metra e cila mori një ngarkes prej 30.300 ton klinker për eksport, dërsa një ngarkes prej vetëm 300 ton ka siel anija me sasin më të voglë. Si pas të dhënave statistikore në terminalin për i cili menagjojt nga autoriteti portual, janë përpunuar 51 nje gjithse, ndërsa në terminalin indor, numri janijeve të përpunuara në tre muaj është 19. Në këto dy terminale janë përpunuar 362.000 ton madhra gjithse, ndërko në terminalin e kontenjerve janë përpunuar 21 nje, me një mesatare pre Afro 550 kontenjerë. Gjithë një referuar periudhës të tre mujorit të partë të këti viti, tragetet kanë kryer 226 nëndrime vajtja ardhje me rrët 182.000 ton madhra të transportuara.